Fototeka Marubi hapi dyert për publikun për herë të parë që pas nisjes së pandemisë. Të ekspozuara janë 10 foto të një prej fotografëve më të shquar të Shkodrës ndër vite dhe një ndër autorëve me korpusin fotografik më voluminos në arkivin e muzeut Ded Jakovës. Puna për Jakovën, siç ju kam thënë, në gjatë intervistave që një farë mënyrë u bënë të mujtë una njëna mas tjetër edhe për këtë stagnancën e madhe që u kriju nga izolimi pandemik. Jakova ka një prej arkivave më voluminoz të Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi. Në vitin 1932, Deda hapi studion e vet Foto Jakova, traditë e cila vjen edhe sot nga djali dhe nipi i tij. Unë më mend ata negativat që janë ndërzuar në atë kohë, një tavolinë e moshën grumull, po atë e përzi gjan, sepse këta kanë jo fotografia personale që me pas në përshpit së ambume, po kanë fotografia që baba i ka arshivu me kohë. Me vite. Sot, në dyqan vinë shumë klientë që janë fotografu për gjyshit edhe kanë kujtimit më të bukur kanë të fotografimeve të ti. Ded Jakova ishte njohur edhe si fotograf i rinis, por kishte edhe veprimtari në fushët e tjera, si fotoreporter i jetës së qytetit, ngjarjeve të ndryshme historike, social-politike, si dhe atyre etnografike dhe sportive. Në vitin 1970, a i dorëzoi shtetit të gjithë pasurinë e tij, duke lënë në trashëgimi prej rreth 58.000 negativësh në xham, plan film e film rull.